Ekipi i futbollit Elbasanit U17 u eliminua nga Kupa e Shqipërisë nga Dinamo në shifrat e ngushta 1-0, me një gol të pusuar në fundin e takimit duke mos vijuar dot më tej në turin tjetër. I ftuar në misionin sportiv Skampa Sport, trajneri i kësaj skuadre, Shkëlqim Leshanaku, foli rreth kësaj paraqitje, duke mushuar lojës së mirë që bën, pavarësisht u eliminuan. Sipas tij, Kupa nuk është objektiv për skuadrën që ai drejton. Pa dorëza. Me atë realitetin që me cilin ka ndodhur vërtet, mendoj se kemi bërë një lojë jashtëzakonisht mirë. Sidomos pjesën e parë, ja, kemi dominuar, duke krijuar raste të pasta shënimi, të cilat nuk arritëm t'i konkretizojmë. Është sëmundje e vjetër, kam përshtypjen kjo. Nëpërmjet Karamanit dhe Papallazit. Kur flasim për raste, flasim për raste me të vetë pasta, për ballë portieri, le të themi. Kur neglizenca o mos përqendrimi bëri që ne vetëm mos të shfrytëzojmë ato. Në pjesën e dytë, sepse unë duhet ta themi ne nuk vajtëm në Tiranë për ta fituar këtë kompeticion, i cili kjo ishin çere finale, vazhdon me gjysmëfinale të finalet. Nuk është se hyrin kupë me idenë për të shkuar deri në fund. Po sigurisht, ne morëm këtë ndeshje, morëm si pjesë të shërbimit, edhe U17-a dhe U19-a. Pra, në vazhdimësi të shërbimit që ne kemi për një mini fazë përgatitore. Konsiderohet si misor, nëse mund ta themi. Sigurisht. Edhe aq më tepër, më mirë që ishte midis ekipeve të cilat ne do ndeshim edhe më vonë, sepse jetoj një seriozitet tjetër këtij kompeticioni, i organizuar mjaft mirë nga Federata Shqiptare e Futbollit në fushat sportive të Kamzës. Dhe për sa i përket ndeshjes time, unë në pjesën e dytë i dha mundësi të gjithë lojtarëve që kishim stol të aktivizonin. Dhe çështja e vërteta patëm një rënje të lojës. Në këtë duhet ta theksojmë. Por ajo që na dëmtoi më tepër ishte sepse 10 minuta të fundit neve luajtëm me një lojtar më pak, sepse për probleme fizike na u dëmtua qendrombrojtësi dhe duke qenë se pra golin e kemi psuar me 10 lojtar. Po 10 lojtar, po pa 10 minuta të fundit kemi luajtur me 10 lojtar sepse dëmtimi i qendrombrojtësit dhe ezaurimi i gjithë ndërimeve që kishim në dispozicion na bëri të luanim me 10 lojtar. Përveç paratrimeve të klubit Elbasanit, u eliminua edhe ekipi privati Pepës, i cili u mund në shifrat 2-1 ndaj Dursakëve, pasi u ndëshkuan nga një penalti. Eliminim patën edhe të rinjt, ku pas 90 minutave në barazim 0-0 me Besën, u mundën 4-2 nga goditja penaltive.